Ngjarjet e fundit kriminale me viktima 4 të rinj nga Kurbini dhe plagosin një tjetri kanë nxitur reagimin e shoqërisë civile në këtë zonë. Aktivistët të mbështetur dhe nga qytetar u mblodhen para prokurorisë dhe gjykatës e me pankarta dhe thirrje për më shumë siguri marshuan në rrugët e qytetit të Laçit. Kurbini nuk ka më të rinj për të sakrifikuar. Kurbini nuk ka më të rinj për të sakrifikuar. Vetëm ta lirojmë. Ne bëjmë marrje pushtetarëve, vetëm ta lirojmë. Protestuesit shprehin indignatën e tyre ndaj institucioneve që sipas tyre janë bërë palë me krimin dhe nuk garantojnë siguri për qytetarët. Vetëm brenda një jave, disa familje në Kurbin varrosën ndjenjtë e tyre dhe siguria e qytetarëve është vënë në pikpyetje. E përballë këtij realiteti, kemi institucione që nuk shfaqin asnjë lloj reagimi, qoftë për të marrë përgjegjësinë e cila u takon dhe për të dhënë llogari për këtë siguri të humbur. Katër nëna kanë varrosur bijtë e tyre, të cilët më shpejt i gjeti hasmi se sa shteti. Por pse jemi sot këtu? Sepse disa faje u duhen dhe natyre që vërtet i kanë. A është fajtor një 20 vjeçar sot? Një 20 vjeçar që ka lindur në vitet e demokracisë dhe të zhvillimit, mes premtimesh elektorale për një shtet ligjor dhe të së drejtës. Unë po flas sot këtu sepse besoj fort se ky 20 vjeçar është viktimë. Është viktimë e familjeve që nuk e njohin forcën e shtetit dhe të ligjit, sepse në fakt s'ka shfaqur forcë. Jemi mbledhur sot në këtë marshim për të bërë të ditur të gjithë institucioneve se Kurbini refuzon të jetë një geto. Ne nuk jemi Palermo. Ne nuk jemi Sicilia. Ne jemi qytetarë të thjeshtë të këtij vendi. Ne i bëjmë thirrje të gjitha institucioneve të reagojnë kundër krimit, të rritet rendi dhe siguria publike. Qytetarët janë shumë të shqetësuar. Ne nuk duam të jemi të friksuar në qytetin tonë. Ne nuk jemi ata që po kërkojmë të gjejmë Giovanni Falconen, por ne po kërkojmë që punojnë si që marrin rrogat me taksat tona të mos bashkëpunojnë me krimin. Marshimi aktivisteve dhe qytetarëve zgjati për rreth 1 orë dhe u përmbyll përballë komisariatit të policisë Kurbin.